Përshëndetje të dashur miq dhe ju të gjithë që na ndiqni. Jemi shumë të lumtur që vendoset ta ndani mbrëmjen e së hënës në shoqërimin e misionit Kafe Ëndrën. Të ftuar në ditën e sotme kam zëdhëndësin e policisë rajonale të Ferizajt, zotri Kanon Veseli. Është kënaqësi. Faleminderit për kohën tuaj të jeni pjesë e misionit Kafe Ëndrën. Faleminderit dhe juve. E përshëndes të gjithë teleshikuesit tuaj. Unë jam këtu për gjithçka që ju jeni të interesuar për policinë rajonale të Ferizajt. Policia patjetër ka meritat e veta, qoftë për mbrojtjen dhe sigurinë e qytetarëve, por edhe angazhimeve me terrenjat. E dim që policia në përgjithësi Ferizajase ka ndarë shumë, mund themi, aktivitete dhe angazhime me terrenjat, ka qenë gjithmonë për krahës e aktiviteteve. Sa jeni, që keni për të shtuar për këtë angazhimin në përmjet policisë dhe adoleshentëve, tërrenjëve, bashkë qytetarëve në përgjithësi? Po, e nderuar, policia rajonale e Ferizajt, përveç ofrimit të sigurisë gjithë qytetarëve të rajonit Ferizajt, ka për qëllim edhe bashkëpunimin me organizatat e ndryshme, OJQ-të ndryshme, shoqëritë civile në përgjithësi të rinjt e rajonit Ferizajt. Policia po bën përpjekje të vazhdueshme që përmes aktiviteteve të përbashkëta të minimizojnë dukurit negative në shoqëri që pothuajse edhe rajoni jonë i Ferizajt është i prekshëm nga këto dukuri negative. Policia rajonale e Ferizajt e ka për detyrë edhe përmes strategjisë policimit në bashkësi. Janë sektorët e ndarë të policisë apo siç njihet në popull policia komunitetit. Policët e komunitetit kanë për obligim që të shkojnë në ato lagje ku janë të caktuar, të bashkëbisedojnë me qytetarët të rinj e asaj lagje për hallat që i kanë ata, për dukuritë çfarë i kanos shoqërinë apo të rinj, dhe të bashkëbisedojnë, të merë informacionet e duhura dhe normalisht të ndonë informacionet me njësi për kaqse që të trajtojnë dukuri. Policia e komunitetit gjithashtu ka mbajtur dhe mbon ligjërata në shkolla për dukuri të ndryshme si bulizmi, dhuna në familje, drogat që janë të theksuara në shoqërinë civile, sidomos tek të rinj, edhe sigurinë e komunikacion dhe dukuri tjera që janë të interesuar shkollat. Policia ka takime pothuajse ditë për ditë me drejtorët të shkollave. Këto i koordinon edhe përmes drejtorisë arsimit. Varësisht nevojave, policia edhe mban ligjërata dhe i këshillon të rinj nxënësit për këto dukuri negative. Që policia është, mund themi, përkrase dhe bashkëpunuese me bashkëqytetarët dhe adoleshentët e të rinjit në përgjithësi, është pyetja anasjelltas. Sa bashkëpunues, përkrahës, janë të rinjët me policinë? Fatmirësisht, rajoni i Ferizajt, apo qyteti, përkatësisht qyteti i Ferizajt, ka disa OJQ me theks të veçanë ku vendi të rinjëve, ku në mesin e ty në ka shumë të rinjë të shkollave të ndryshme, të profileve të ndryshme, dhe ata janë jashtëzakonisht bashkëpunues dhe të interesuar që aktivitetet të ndajnë me policinë. Ne së fundemi, po edhe në vitet e më pashme, kemi organizuar disa aktivitete me ta, së fundemi kemi një aktivitet apo projekt të përbashkët me komunën e Ferizajt, por edhe me kuvendin e të rinjve si qeka, ecim me policinë, projekti është quhet dhe ka qenë mjaft kurioz për të gjithë, po thuajse jo vetëm rajonin e Ferizajt, por edhe marrë Kosovës, janë zhvilluar disa aktivitete, patrullimi i përbashkët me policinë, të gjithë ata nxënës, ata të rinj që kanë marrë pjesë në këto patrullime, kanë mësuar më shumë diçka nga policia, se si të parandalojnë aksidentet, të parandalojnë kundërvojtjet e ndryshme dhe dukuri tjera, ndërka që kemi pasur edhe një aktivitet ecim me policinë, të rinjt të Ferizajt i kanë organizuar disa shkolla, po thuajse gjitha shkollat e mesme të larta, po dhe të ulta, dhe kemi ecur së bashku me policinë deri te parku i Liris, aty janë ndarë disa aktivitete të përbashkëta, dhe këto aktivitete kanë bërë që policia të jetë më afër të rinjëve
dhe të largohen nga dukurit negative. Pastaj kemi pasur një vizit në shkollën e Jezerës, një shkollë pak më larg qytetit, dhe po thuaj se anash në lokaliteteve më afër qytetit, atje kemi bashkëbiseduar dhe kemi ndarë përvoja të policisë, promovimin e policisë, punën e policisë, por njëkohësisht me ne kanë qenë edhe dy shkolla të Ferizajt, të cilët kanë ndarë përvoja të ndryshme me ato pak nxënës që kanë ngel atje në fshatin Jezerës. E më pas ka qenë edhe një aktivitet marshi me trinjt, me qytetarë të ndryshëm, stop drogave, komuniteti apo nxënësit të rinjt të Ferizajt me disa pankarta thirrje për të parandaluar drogat, kanë marshuar nga komuna Ferizajt, sheshi i Ferizajt, në drejtim të teatrit, e me pas aty është mbajtë edhe një ligjërat kundër narkotikëve dhe nga një sitet e policisë për dhe shëshuja civile. Kësisoj, policia përbërnë përpjekjet vazhdushme që dukurit negative të largohen nga të rinjt e Ferizajt. Përgëzime shumë të mëdha, sidomos për gjithë këtë organizimin edhe gjithë këto aktivitete, duke e bërë më të afrueshme edhe adoleshentët me policinë, por edhe me policinë, me të rinjët dhe me bashkëqytetarët. I kam parë nga afër, sidomos aktivitetin e fundit eci me policinë, stop drogave, kështu që besoj që ka qenë një vetëdijsim jo vetëm brenda regionit të qytetit të Ferizajt, por edhe jashtë, sepse duke parë të rinjë që janë të vetëdijsuar kundër abuzimit me droga, kundër dhunës në familje, edhe kjo e bën edhe më të afërt, mund të themi, procesin, edhe më të lirë raportimin, kallëzimin e tjerë. Çojnë mesazhe tek të gjithë në parandalim këtyre dukurive negative, nga që janë shumë të rrezikshme për shoqërinë tonë. Aktiviteti ky që përmendëm, ecim me policinë, nuk mbaron me kaq, janë edhe dy aktivitete tjera që sigurisht edhe ju do t'jeni prezent, mirë po, policia rajonale Ferizajt nuk mbaron vetëm me këtë aktivitet, me njëherë pas këti aktiviteti e kemi ditën një qershuri me fëmi, ku kjo tashmë është bërë tradicionale, nga që të gjitha njësit e policisë, por edhe nga që është projekti i drejtorisë rajonale të policisë në Ferizaj, ne në bashkëpunim me Forcën e Sigurisë Kosovës, Këforin, Zjarfiksit dhe njësi tjera të emergjensave, a ditë prezentojmë në sheshin e qytetit, të rinjt, fëmijt kanë mundësi se cilit të bashkëpizidojmë me se cilin njësi, ma dje edhe të shkëmben edhe ndonjë foto, por edhe karostin edhe të i prek ato të gjitha ato mjetit e policisë të ushtrisë, të hypë në ato të mjetë, dhe të shë përsa fërmi makinat dhe aparaturën e policisë, por njëkosisht edhe të njëftuat me njësin përkase. Ata përlec të njësive përkase i shpjegojnë se cilit fërmi se qëfar operojnë me atë makinë, me atë njësi. Është mëse vërtet që në momentin kur edhe të rinjët janë ma afër me policinë, do të kenë, mund themi, atë afrimin dhe ato, mund themi, informata që kjo nuk është e duhur ose kjo nuk është rruga e duhur. Edhe këtu vjen edhe informimi, edhe kjo është ideja, kështu që shumë përgëzime për gjithë punën tuaj. Faleminderit, duhet të ciki edhe një aktivitet me një herë pas një qërshurit, është me 12 qershor, pikrisht në ditën e qlirimit Ferizajt, policia rajonale e Ferizajt e ka një projekt vrapuj me policinë, që tashme edhe këj projekt është tradicional, ka njësë që në vitin 2016 dhe po vazhdojnë vit për vit, përveç në gjatë kohës pandemis, që një vit kemi pauzu, për ndryshe, për mes kuvendit rinjve, sidomos kuvendit rinjve dhe OJQ-ve tjera, policia organizën edhe në bështetje të komunës Ferizaj, janë diso bluze vrapuj me policinë, qytetarët duhet ta marrin një bluzë apo ta blin një bluzë, që t'jem pjesë marrës aty, aktiviteti është i ndarë në grupë mosha, kjo ka për qëllim për afrimin me qytetarët, me të rinjë, dhe me 12 qershor, pasi të shpëndan apo të shiten këtë bluzë, është një aktivitet për tuj se edhe rekreativ,
nga që aty bët në mënyrë shumë të organizune, edhe për mes moderatorit, e kemi tashme edhe aty tradicional, Moni Kurti e njët në opinion, është një aktivisht... Edhe për sportin. Po, edhe për sportin. Kështu që sa sportiv, rekreativ, po është edhe human, atë ditë përshkot një shteg nga Komuna Ferizaj, drejt e palestra, drejt e forca sigurisë atje rrethi, dhe kthehet pastaj në finish. Po thuj se atë ditë është fest në qytetin e Ferizaj, e më pas mjetet e grumbulluara nga ky aktivitet, përzgjidhen më pas nga qendra për punë sociale disa familje, varësisht se sa mbledhen, zakonisht vit për vit kemi një shumë mjaft të mirë të mbledhur nga ky aktivitet, dhe 10 apo 12 familje u shpërndohen nga një pakë ushqimore, dhe që është jashtëzakonisht një ndjenjë mirë për ne dhe për shtetin. Edhe besoj që duhet ngelet edhe një mesazh që sado jashtë mundësive tona të jetë, mjafton që një pako e vogël mund tu vinë në ndimë gjitha familjeve. E përmendëm policinë për shkolla edhe komunikimin tuaj të vazhdueshëm me çdo drejtor edhe për çdo problem që ndodhë brenda territorit të shkollave, por e kemi parë policinë shpesh në përshkolla me aktivitetet të ndryshme, duke folur për bullizmin, duke folur për raportimin e dhunës në familje, ku duhet të adresohemi e tjerë. Dhunë nuk është vetëm ajo fizike që ka vetëm pasoja fizike, dhunë është edhe bullizme, dhunë verbale, do më thënë psiqike. Që keni për të shtuar për këtë loj fenomeni që ndoshta edhe është i përhapur brenda vendit tonë? Po, si që tash, në herët, policia Renale Ferizajt po bën përpjekjet vazhdushme për mes aktiviteteve, ligjëratave të ndryshme në përshkulla, është priti mjaft mirë, sidomos nga personeli fillimisht, e me pas edhe nga të rinjtë, të rinjtë edhe mund të gabojnë, mirë, po policia është këtu dhe për mes trajnerve të tyre për temat të caktuara të ndryshme, i ka të profilizuara edhe njësit e të kibernetikës që mbjena, sidomos këta për mes rjetëve sociali, bullizmi, është mjaft i shprehur tek të rinjtë, mirë, po sa herë që ne kemi informacione për rastet e tila, janë njësitet për kase që i trajtujnë këto raste. Këto janë, sidomos të mushat e bugla, ata zakonisht kur kanë këso raste, vinë edhe me prind, për shkak mushës e tyne, apo me kujdestari, policia në mënyrë anonime do t'i trajton rastet e tila. Është një dukuri që është në rritje, në mjenë, po policia po i bën përpjekjet e veta të vazhdushme për t'i vedisuar se kjo dukuri nuk pranohet as në shoqëri, por është e ndaluar edhe me leqë. Të gjithë adoleshentët besoj, e kam parë policin edhe fëmijët, janë sikur të friksuar nga policia, është do më thënë ky fenomeni, por policia qëndron për ne, për bashkëqytetarët, vetëm për sigurin dhe mbrojtjen. Që keni për të shtuar për ata të rinë që duan të bëhen policë në të ardhmen, ata që duan të mbrojnë vendin e tyre, shtetin e tyre? Po, pa tjetër, policia komunitetit janë policë të thuj se të përzgjedhur më të afërt, sidomos me fëmijët, dhe çojnë mesazh tek fëmijët që edhe ata ti bashkangjiten policisë, nga që puna policisë është një punë e shenjë, dhe në parandalim përveç aktivitete kriminale, po dhe dukurive të ndryshme, negative, si që edhe po i përmendin. Ne zakonisht çojmë mesazhe, mirë po edhe kemi aktivitete apo fushata vetësuese që të rinë të bashkohen në policisë, nga që vetëm përmes policisë ne qytetarët në përgjithësi jemi më të sigurt, dhe kjo i bënd që ata që të mendojnë dhe një kësisht të shprejnë atë vullnetin e tyre për t'ju bashkangjitur forsave të policisë apo policisë Kosovës. Ne si shoqëri besoj që mund të ndihmojmë shumë për mposhtjen edhe zhdukjen e dukurive negative që janë tek të rinjët, janë tek shoqëria në përgjithësi. Cilat dukuri negative janë më të përhapura? Thash edhe më herët, dukurit negative në shoqëri janë të ndryshme, sidomos dukuria e fundit është droga, mësë shumë të që i shqetson
dhe është e rrezikshme për shoqërinë. Ne pranojmë informacione të ndryshme nga qytetarët, pavarësisht moshës së tyre, policia i trajton jashtëzakonisht mirë profesionale, qytetarët e kanë mundësinë përveç telefona kujdestar 192, e kanë mundësinë edhe përmes aplikacionit digital lajmëro policinë, aty ka mundësi që qytetarët të çojnë ndonjë foto, ndonjë shënim, por edhe ndonjë sekuencë nëse shef dikun. Gjdo thire lajmërohet në qendrën rajonale të komunikimit, me pas varësisht prej lokalitetit policia e angazhon atë stacion apo njësi, janë dukuritë të dhunës në familje, është një dukuritë që mjaft të shqetësuese në të gjithë Kosovën, por nuk e përjashton asë rajonin tonë të Ferizajt, edhe këtu policia i ka policët primar të dhunës në familje kujdestar në të gjitha stacionet e policisë, por edhe i ka mbikëqyrësi të rajonal të dhunës në familje, të cilët e trajtojnë jashtëzakonisht mirë profesionale dhe me konfidenca të gjitha rastet e dhunës familje. Janë edhe dukuri tjera si bullizmi, si që përmenëm më herët, ambulant shitësit që shesin disa dyshohet që shesin edhe narkotik, e dukuri tjera, por që çdo informacion policia e trajton në mënyrën më të mirë dhe profesional. Patjetër, edhe nuk e vëmë fare në dyshim profesionalizmin, duke u nisur që nga serioziteti edhe digniteti që keni. Pyetja ime rradhës është sa me efikasitet, sa me seriozitet duhet merret profesioni i policit në përgjithësi. Profesioni i policisë është aq fisnik edhe human, është një detyrë mjaft e rrezikshme për dallim nga gjitha detyrat që ka shoqëria. Mirë po, polici nën betin i kryen të gjitha detyrat pa anshëm, pa dallim etnie, race, gjinie apo religjioze. Sa herë që policia merr ndonjë aksion apo aktivitet apo thirrjen ndaj qytetarit nëse është në rrezik ai, normalisht që është një ndjenjë pak më e rrezikshme nga që nuk dihet se çka e pret policin, mirë po ne i përgjigjemi të gjitha rasteve si atyre më të rëndomta deri ato me më rrezik të lartë. Policia i ka kapacitetet e veta, nuk shkon asnjëherë i vetëm në rast, shkon me kolegun, me njësitë të përbashkëta, varësisht prej rastit edhe bëhet planifikimi dhe organizimi për të shkuar atje. Është një mision i shenjtë, nga që çdo rast i zgjidhur dhe që e shpëton një njeri është tamam ai pastrimi shpirtëror apo siç njihet ai katarza, nga që vetëm policia apo polici mund të shkon në një rast. Qytetari në momentin kur është rrezik, mendja e parë që shkon te policia. Pastaj vijnë te njësitë të tjera. Edhe në ankordin me njësitë të tjera, shkojmë dhe asistojmë aty ku ka nevojë. Të rinjët, përveç që mund të kenë një shoqëri të pastër edhe të mirë në mes vete, shpesh ndodhë që të kenë edhe kacafytje, të kenë edhe, mund të themi, grindje në mes vete, që ndodhin brenda ambientit të shkollës, si vepron ju me këto lloj dukurie, mund të themi? Po, policia rajonale e Ferizajt mbi bazën e shumë informacioneve që pranon edhe nga shkolla, informacione aty për aty, por edhe informacione më informacione tjera rreth dukurive, sidomos atyre të përleshjeve të nxënësve, janë raste, mos themi të shumta, por ka pasur disa raste ku të rinjtë janë përleshur mes vete, me të marrë informacionin, policia u ka përgjigjur me njëra rasteve dhe i përgjigjet, normalisht se ata persona shoqërohen në stacionin e policisë, informohen prindrit e tyre, kujdestari dhe informohet njëkohësisht edhe prokurori i rastit, varësisht për i rastit çfarë ndodh, i trajton jashtëzakonisht mirë profesionale dhe të kujdesshme, nga që ata janë të mitur dhe mund të kenë pasojë pastaj traumatizojnë, mirë po policia i trajton mirë profesionale dhe të gjitha lëndët që proceduan në prezencë të prindit apo kujdestarit të atij nxënësi. Zhvillimi i teknologjisë, përveç që ka avantazhet, ka edhe disavantazhet.
Madje disa prej fillesave të grindjeve dhe përleshjeve fillojnë në botën e teknologjisë dhe më pas vinë deri në përleshje fizike e tjerë. Pse duhet prindrit të janë gjithmonë në komunikim të vazhdueshëm me fëmijët e tyre, edhe në kontrollim të telefonit, kompjuterit e tjerë? Po, nga që mire the teknologjia ka avej që tani më se cili fëmijë të ketë telefonin. E vërtet. Mirë po, sa është e nevojshme, ashtë është edhe e dëmshme për fëmijët. Prindrit duhet të kenë kujdes, sidomos përdorimi i telefonit të mos bëhet gjatë procesit mësimit, ose ta lënë në shtëpi, ose në çantën e vetë, e në pas të zhvillohet komplet procesi, nga që aty kemi grupmosha të ndryshme në shkollë, çarkullojnë përmes një rrjeteve socialeve, në vjen shprehje bullizmi e tjera, kështu që potencialisht është i dëmshëm dhe mund të shkaktoj përleshje mes nxënësve. Policia, përveç uniformës, operon edhe me rruba civile, në identifikim të dukurive të ndryshme, si që përmendëm më herë, sa herë që kemi informacione, normalisht se do t'i trajtojmë. Do t'a konsultojmë fillimisht drejtorin e shkollës, kujdestarin e klasës, prindin e më pas edhe në nxënësin, normalisht para prakisht i për në këshilla se këto dukuri mund në qojnë në konflikte, edhe pas nëse rasti është konkret dhe kemi ankus, ne normalisht në konsultim me prokurorin, ne do ta trajtojmë atë rast. Jam shumë e lumtur për gjithë informacionet, besoj që të falenderoj edhe në emër të teleshikuesve që na ndjekin, është i nevojshëm ky informim, është i nevojshëm ky komunikim nëpërmjet bashkëqytetarëve dhe policisë. Unë e di që ju nderoni punën e terrenjeve, jeni pranues i punës së terrenjeve, kështu që një dhuratë simbolike nga emisioni Kape Ëndrrën është libri im, Ditari një balerine, dhe dua që tua jap dhuratë me shumë respekt për ju. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve. Unë të uroj suksese për librin, por edhe mos të ndalë të pena, thejmi ne. Faleminderit shumë. Me që ti ma dhurove këtë libër, unë një kësisht jam edhe unë një autori i një libri, kam derin edhe unë të dhuroj, është një vlimi parë, apo bëtimi parë, lëmë shkujtimesh e përjetimesh, janë disa poezi që janë kushtuar disa kolegëve të unë, e kështu më mirë të lexoni. Edhe e pranoj me shumë respekt, edhe nderim, faleminderit edhe juve. Dua të them që jemi shumë të nderuar që kemi një polici të tillë, që janë bashkëpunues me terrenin, që janë bashkëpunues me qytetarët e tjerë. Jemi shumë të nderuar edhe besoj që bashkë do të jemi për aktivitete të bukura, për aktivitete të tilla që janë në favor të shoqërisë në përgjithësi. Faleminderit shumë që gjetët kohën tuaj. Faleminderit shumë. Knaqësia ishte imja që isha sot në emisionin tuaj. Ishte knaqësia jonë totalisht. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Ju qëndroni me ne sepse gjërat të mira po vijnë. Bashmiru pafshim nga unë Rudina.